Evet sevgili izleyenler, konuklarımızla sohbetlerimiz devam ediyor. Yanımızda Kosova Diyaspora Bakan Yardımcısı Sayın Faruk Nura. Mirsa Natin Emir. Kendisine çka mendoni për mbrëmjen e sotit, për sot? Faleminderit për pritje, një falendrim të veçantë në mend të ministrisë dhe ministrit për nën kryetarin zotëri Recepin, koordinatorin tonë zotin Qamilin. Është një ndjenjë jashtëzakonisht shumë e mirë. Fundim shumë mirë. Ben teşekkür ediyorum Recep Bey'e, başkanımız Sayın Recep Bey'e ve koordinatör Kamil Bey'e teşekkür ediyorum. Çok iyi bir organizasyon. Është ndjen shumë mirë sepse shteti i Turqisë bashk vendas tonë me origjinë shqiptare që jetojnë këtu ka dhënë një rol shumë të madh për pavarësinë e Kosovës. Andaj unë jam shumë falendërues në emër të qeverisë dhe popullit tim që përfaqësoi dhe është ndjenjë jashtëzakonisht shumë e mirë që sot po festojmë 11 vjetorin e pavarësisë bashk me komunitetin shqiptar. Burada bulunmaktan çok memnunum. Türkiye'de yaşayan Arnavutlar ve Türkiye Kosova'nın bağımsızlığı için çok büyük işler başarmıştır, destek olmuştur Kosova'ya. Ve burada Kosova'nın bağımsızlığının 11. yılının kutlanmasından dolayı son derece memnunum.